Islam. Dega Shkup ju prezenton emisionin Gjurmëve të të dashurit ton. Më e mirë për të përfituar nga minutat në vazhdim është që derisa të gjon të mundohesh të imagjinosh gjendjen të cilën ndodhej profeti sallallahu alaihi wasallam. Pasi u shfaq Gjibril alaihi salam, ai u nisi frikësuar për në shtëpi. Kur arriti atje, ai dridhej dhe përsëriste të njëjtat fjalë: "Më mbuloni, më mbuloni." Deri tani, siç përmendëm, profeti sallallahu alaihi wasallam nuk e dinte kush ishte ajo krijesë dhe pse i ishte shfaqur ashtu. Gjithashtu, ai nuk e dinte nëse kjo që i kishte ndodhur është diçka e mirë apo e keqe. Ajo që dinte ishte se kishte qenë një takim i frikshëm. Kjo jo se Gjibril alaihi salam kishte pamje të frikshme, por sepse ishte hera e parë që shihte një krijesë tjetër aq të madhe sa që mbushte horizontin. Khadijaja, me ta parë të friksuar dhe që thoshte "Më mbuloni, më mbuloni", e pyeti: "Çfarë të ka ndodhur?" Profeti sallallahu alaihi wasallam filloi t'i tregoi gjithçka që i kishte ndodhur me hollësi, derisa në fund i tha: "Për Zotin, pata frikë." Disa dietarë mendojnë që ajo që pati frikë profeti sallallahu alaihi wasallam ishte se mos kjo krijesë ishte prej xhinëve. Disa të tjerë mendojnë që u frikësua se mos do i bënte diçka të keqe. Me të përfunduar profeti sallallahu alaihi wasallam fjalët e tij, Khadija ju përgjigj me fjalët: "Jo, për Zotin, nuk të lëndon Zoti ti. Ti shkon mirë me farefisin, ndihmon të dobtin, jep atij që nuk ka, respekton mikun dhe gjithmonë përkrah të drejtën." Me këto fjalë profeti sallallahu alaihi wasallam u qetësua, dhe ajo që e qetësoi ishte bashkëshortja e tij, Khadija. Me di se ajo nuk e kishte iden se çfarë ishte ajo që e kishte ndodhur, ajo vetëm se i dha vullnet dhe i ngriti moralin. Sa do i fort të jetë burri, në kohë të vështira ka nevoj që gruaja e ti t'i gjendet pran dhe t'a ndihmoj. Kur burri në momente të vështira gjen gruan e ti duke i dhënë forcë dhe nxit, nuk e imagjinoni as pak forcën dhe energjinë që i lind. Në momente të dobësisë, burri me gjithë forcën dhe energjinë që ka, ka nevojë të shkojë te gruaja e tij dhe të tregojë mbi hallin që ka. Allahu i Madhërisëm në Kur'an thotë: "O ju njerëz, keni frikë Zotin tuaj që ju ka krijuar prej një veteje dhe nga ajo krijoi palën e saj." En-Nisa 1. Shumë gra kur e shohin që burri është në një situatë të vështirë, në vend që ta ndihmojnë edhe përkrahin, fillojnë të qajnë dhe ja shtojnë më shumë shqetësimin dhe hallin. Kurse Hadixheja, me di se e kuptoi që ishte diçka e vështirë, i dha kurajo dhe forcë. Prandaj, oj motër, mos qaj në të tilla raste, por tregou efort dhe jepi kurajë burrit. Gjëja e dytë që veproi Hadixheja ishte se ajo e dëgjoi atë që i kishte ndodhur profetit sallallahu alaihi wasallam në mal deri në fund.
ajo nuk e ndërpreu, ti thot, që kjo është ajo që fitove nga qëndrimi yt në mal. Burri, sido që t'jet, pas një dite të lodhshme ka nevojë ti qaj e hallet gruas në shtëpi. Nëse ajo nuk e dëgjon dhe e kritikon për ato që bën, do të gjej dikë tjetër që ti qaj e hallet. Edhe nëse nuk din si të veprosh me hallin që ka bashkëshorti, dëgjoje dhe qëndro pranë. Gjëja e tretë që bëri Hadixheja ishte se ajo i bënte shoqëri më parë në qëndrimin e shpellë. Ajo e dinte gjendjen e tij dhe ndryshimet që kishte pësuar kohët e fundit. Kur kishte për t'i çuar ushqim në shpellën Hira, ajo nuk dërgonte ndonjë skllav, por shkonte vetë dhe qëndronte me të 2-3 ditë. Oj motër, nëse dëshiron të kesh një burr siç ishte profeti sallallahu alaihi wasallam për Hadixhen, duhet të sillesh siç sillej Hadixheja me profetin sallallahu alaihi wasallam. Për këto tre cilësi të Hadixhes, profeti sallallahu alaihi wasallam nuk deshte grua tjetër pas vdekjes së saj, siç kishte dashur Hadixhen. Fjalët me cilat e trimëroi profetin sallallahu alaihi wasallam ishin: ti shkon mirë me farefisin, dihmon të doptin, jep ati që nuk ka, respekton mikun dhe gjithmon për krah të drejten. Pra, ishin moralet e ti. Ajo nuk përmendi adhurim dhe diçka që ka të bëj me regula fetare, por përmendi moralin. Nuk i tha që ti qëndron në Hira duka adhuruar Zotin për 10 ditë me radhë, prandaj mos u mërzit. Një nga problemet tona sot është se kemi dy lloje muslimanësh. Njëri është fetar shumë i mirë, por që me moralin është shumë larg, dhe lloji i dytë është me moral të mirë, por nga feja nuk merr vesh. Të dy llojet i largojnë njerëzit nga feja. Lloji i parë i largon pasi njerëzit duke e parë që falë dhe adhuron Zotin e mendojnë të mirë, por kur hyjnë në kontakt me të do të zhgënjehen nga edukata e tij. Kurse lloji i dytë i largon nga feja pasi mendojnë që mund të jesh njeri i mirë pa qenë fetar. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam rreth moralit të mirë thotë: gjëja që do të rëndoj më shumë në peshorën e punëve të mira ditën e kiametit do të jetë morali i mirë. Muslimanët më të mirë janë ata me moral më të mirë. Gjëja që do i fus njerëzit më shumë në xhennet do të jetë devotshmëria ndaj Zotit dhe morali i mirë. Njeriu më pranë meje ditën e kiametit do të jetë ai që ka moral më të mirë. Njeriu më i dashur tek unë ditën e kiametit do të jetë ai me moral më të mirë. Hadixheja i dha forcë profetit sallallahu alaihi wasallam duke i thënë se Zoti nuk të humb përderisa ke moral të mirë. Ajo i fliste profetit sallallahu alaihi wasallam me bindje të madhe në Zotin. Kjo jo se ishte besimtare që atëherë, por ishte e sigurt që e mira nuk humbet kur. Nëse u bën mirë të tjerëve, kur mos mendo se o të shkoj dëm. E për këtë kujto fjalët e Hadixhes. Nëse kërkon të ruhesh nga të këqijat, thjesht bëju mirë të tjerëve. Profeti sallallahu alaihi wasallam thot: bamirësia të mbron nga fatkeqësit. Pasi dridhje dhe frika u larguan nga profeti sallallahu alaihi wasallam, Hadixheja i tha: eja të pyesim dikë rreth kësaj çështje. Ajo e mori për te djali Xhaxhait të saj, Waraqa ibn Nawfal, që në atë ko ishte 90 vjeç. Ai ishte i krishterë në fe dhe njihte mirë Ungjillin.
ai ishte i krishteri vetëm në Mek dhe i vetmi që kishte lexuar mbi librat qiellor. Atë lexonte shumë Teuratin dhe Ungjillin, ai kishte humbur edhe shikimin. Ishte i vetmi që kishte përqafuar fenë e vërtetë deri atëherë. Zoti kishte lënë të jetoj atë gjatë, pasi do të luante një rol të rëndësishëm. Njeriu i parë që do ta përgëzonte profetin sallallahu alejhi wasallam për mesazhin hynor do të ishte një i krishter. Kjo me qëllim që dy mesazhet, ai i krishter dhe ai islam, të vazhdonin të lidhur. Nga Hadijeja, në këtë rast mësojmë diçka shumë të rëndësishme. Nëse ke diçka të paqartë, pyet një të ditur dhe me përvojë, tek i cili ke besim. Shumë të rinj që kanë marrë rrugën e terrorit dhe dhunës kanë rënë prej e njerëzve të paditur dhe pa përvojë. Kjo ndodh më së shumti me ata të rinj që sapo kanë hyrë në fe. Mësoj këtë nga Hadijeja, o vëlla. Mos pyet vetë se një të ditur dhe me përvojë në atë fushë. Pasi hynë Hadijeja me profetin sallallahu alejhi wasallam në shtëpinë e Waraka ibn Nawfelit, i thot: o djali Xhaxhajt, dëgjoj se çfarë thot Muhamedi. Profeti sallallahu alejhi wasallam filloi t'i tregoj gjithçka. Derisa profeti sallallahu alejhi wasallam i fliste, Waraka ibn Nawfeli herë mahnitej dhe herë busqeshte, pasi e dinte që ishte koha kur do të shfaqej një profet. Pasi përfundoi profeti sallallahu alejhi wasallam, Waraka ibn Nawfeli i tha: për Zotin i cili ka në dorë jetën time, ti je profeti këtij umeti dhe ti je profeti i fundit. Ty të ka ardhur shpallja që i ka ardhur Musait. Populli yt do të përgënjeshtrojnë, lëndojnë, luftojnë dhe do të nxjerrin nga qyteti. Do të doja të isha djal i ri kur të dëboj populli yt. Profeti sallallahu alaihi wasallam e ndërpret për herë të parë dhe i thot: do më dëboj populli im? Po, i tha. Nuk je shpallur kujt ajo që të e shpallur ty pa pasur armiq. Ah, si kur të isha i ri e të të ndihmoja kur të vij ajo dit. Deri tani profeti sallallahu alaihi wasallam nuk e dinte se ishte zgjedhur të jetë i dërguar i Allahut. Gjibril alayhis salam i kishte lënë që këtë t'ia tregoj një njeri me qëllim që të jetë i qetë dhe i përqendruar. Kështu profeti sallallahu alaihi wasallam do të ishte trashëgues i Ibrahimit sallallahu alaihi wasallam dhe do të përçonte të njëjtin mesazh. Sigurisht që ai mund të ketë pyetur veten se pse vallë Allahu zgjodhi atë për diçka të tillë. Përgjigjen e kësaj pyetje Allahu do ja jap më vonë në Kur'an, ku thot: më së miri Allahu e di ku ta vër dërgesën e vet. El-En'am 124. Nëse Allahu i jep një post ose një të mirë dikujt, kur mos e ki zili dhe smir për këtë, pasi vet Allahu e di më mirë se kujt ja jep të mirat. Waraka ibn Nawfeli ja tregoj të gjitha problemet që të haste gjatë transmitimit të mesajit. Këto probleme janë të pashmangshme, pasi e drejta dhe e vërteta gjithmonë përballen me interesat e bandakqinjve dhe njerëzve të lik. Waraka ibn Nawfeli e dinte se ashtu do të ndodhte, pasi kjo u kishte ndodhur të gjithë profetëve më parë. Gjithashtu ai e njihte gjendjen në Mekë. Kurejshët me qëllim që të siguronin tregtinë e tyre kishin vendosur rreth Qabes 360 idhuj të fiseve të ndryshëm. Nëse do t'i bindeshin Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe t'i hitin idhujt, do të humnin tregtinë dhe respektin që gëzonin ndër fiset e tjerë. Të gjitha këto Waraka ibn Nawfeli i dinte mirë.
kur profeti sallallahu alaihi wasallam doli prej shtëpisë së tij, Veraka ibn Nawfel e mbajti Hadijën dhe i tha: "I thua që të bëhet i fortë." Për rrugën të cilën do të ndiqte profeti sallallahu alaihi wasallam, duhet të ishte i fortë dhe i durueshëm. Të njëjtat fjalë që Veraka ibn Nawfel i tha profetit sallallahu alaihi wasallam, është mirë që ne sot t'ja themi vetes. Gjendja në të cilën e gjeti botën profeti sallallahu alaihi wasallam është pothuajse e njëjtë me gjendjen e botës sot. Njerëzit që morën pjesë në luftën e parë dhe të dytë botërore nuk e dinin se kjo luftë quhej lufta e parë apo e dytë botërore. Kështu e quajtun historianët dhe shkrimtarët që erdhen pas luftë. Mos ndoshta ne në këto ditë jetojmë luftën e tretë botërore dhe nuk e dim këtë? Ndoshta pas 20 vitesh vjen dikush dhe e quan luftën e tretë botërore? 11 shtatori, Iraku dhe ngjarjet e tjera e bëjnë gjendje lufte, gjendje në të cilën jetojmë i ngjan një luftë botërore. Ashtu siç profeti sallallahu alaihi wasallam u dërgua në një kohë kur bota ishte në krizë dhe problem të madh, po ashtu edhe ne sot jemi në një krizë dhe problem të madh. Ne duhet të zgjohemi dhe të sakrifikojmë për të ruajtur paqen dhe zhvilluar vendet tona. Përpiqu dhe sakrifiko sa të mundesh. Të paktën ditën e Kiametit do të dalësh para Zotit dhe do t'i thuash që bëra atë sa kisha mundësi. Fjalët e Veraka ibn Nawfelit, "i thua që të bëhet i fort", na drejton edhe neve në këtë kohë. Nga fjalët e Veraka ibn Nawfelit, "ah, sikur të isha i ri dhe të ndihmoja kur të vi ajo ditë", kuptojmë që kjo rrugë ka nevojë për të rinj që sakrifikojnë. Disa ditë pasi profeti sallallahu alaihi wasallam u takua me Veraka ibn Nawfelin, ky fundit vdes. Sikur Zoti e kishte lënë deri atëherë vetëm për t'ia thënë profetit sallallahu alaihi wasallam këto fjalë. Në vdekjen e tij ka edhe diçka tjetër të bukur. Nëse do të kishte jetuar më shumë, do të thuaj që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam fen e mësoi prej tij dhe jo se i shpalli nga Zoti. E habitshme është se Zoti udhëzoi të mësonte mbi fenë kristiane gjithë jetën, edhe e la të jetoj derisa tha këto fjalë. Me fjalën "ah, sikur të isha i ri dhe të ndihmoja kur të vi ajo ditë", Veraka ibn Nawfeli mori shpërblimin e të qenit shok i profetit sallallahu alaihi wasallam. Mori shpërblimin e dëshmorëve dhe të gjithë besimtarëve. Këtë vetëm me niyetin dhe qëllimin e mirë që shprehu. Një hadith profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam thot: "Veraka ibn Nawfeli do të ringjallet ditën e Kiametit si një ummet. Në peshorën e punëve të mira do të vendosen të mirat e një umeti të tërë." Kjo për një çast në cilin shprehu një qëllim dhe dëshirë të mirë dhe me sinqeritet të plot. Po ti, o vëlla dhe o i motër, a thua në këtë çaste që të premtoj o Zot se unë dhe ndihmoj dhe lartësoj fenë dhe vendin duke i nxjerr nga kjo gjendje vështirë? A je i gatshëm të jetosh për të vërtetën dhe të pranosh çdo sakrificë? Veraka ibn Nawfel për 40 vjet u lodh sa që humbi dhe shikimin duke studiuar në kërkim të vërtetës. Zoti në fund e vlerësoi mundin e tij dhe me një fjalë që tha: "Fitoj shpërblimin e një umeti." Bëje një jetë në këto qast, o vëlla, që të jetosh për Islamin edhe të vërtetën, por të jetë me sinqeritet. Pas takimit me Veraka ibn Nawfelin, profeti sallallahu alaihi wasallam e kupton të tani që ishte i dërguar i Allahut, por akoma gjërat nuk i kishte të qarta dhe nuk ndihej i sigurt. Ajo që priste tani
ishte që Gjibrili t'i shfaqe përsëri dhe t'i tregon të rreth mesajit me cilin ishte obliguar. Me gjitha të, Gjibrili a.s. nuk ju shfaq përsëri për një kohë. Kjo me qëllim që profeti sallallahu alaihi wasallam ti përvetësonte dhe të mendohej mirë rreth fjalëve dhe ngjarjeve të fundit. Nëse shpallja do të kishte vazhduar çdo ditë, nuk do të kishte kohë për të menduar dhe planifikuar. Takimi i parë me Gjibrilin sallallahu alaihi wasallam ishte sa për t'i kujtuar që po t'i jepet diçka shumë e rëndësishme. Kurse takimi me Waraka ibn Nawfal ishte për të njohur se çfarë kishte qenë ai takim. Sa më shumë që profeti sallallahu alaihi wasallam mendohej, aq më shumë e merrte malli dhe kërkonte që t'i shfaqej përsëri Gjibril alayhis salam. Pas një javë nga takimi i parë, profeti sallallahu alaihi wasallam e shikon përsëri Gjibrilin sallallahu alaihi wasallam të ulur mbi një fron mes të qiellit dhe tokës. Ai mbushte horizontin dhe siç profeti sallallahu alaihi wasallam thot që në çdo anë që shihja gjeja atë. Në këtë takim Gjibril alayhis salam duke ia bërë me gisht i thot: "O Muhammed, ti je i dërguari i Allahut dhe un jam Gjibrili nga qielli." Më pas zbret Gjibrili nga qielli, takohet me profetin sallallahu alaihi wasallam dhe jep mësimin e parë rreth fesë. Pas u largua në shkretir larg syve të njerëzve, Gjibril alayhis salam goditi tokën me krahun e tij dhe më njëherë buroi ujë. Gjëja e parë që i mësoi ishte mënyra si të merrte abdes dhe si të falej. Gjibril alayhis salam i tha: "O Muhammed, vepro siç veproi un." Dhe filloi të lajë dorën e gjatë, pastaj të majt. Më pas fshiu kokën dhe lau këmbët. Më pas Gjibrili filloi të falej dhe profeti sallallahu alaihi wasallam pasti falej dhe mësonte. Gjibril alaihi salam i tha: "O Muhammed, vepro siç veproi un, dy rekate në mëngjes dhe dy në darkë." Kështu namazi filloi me dy rekate në mëngjes dhe dy në mbrëmje. Vetëm në ndodhin e Isra's dhe Mirajit u bën 5 namaze në ditë me nga 2 rekate se cili. Kur emigroi profeti sallallahu alaihi wasallam për në Medine, numri rekate u shtua. Mëngjesi mbeti 2, dreka 4, ikindia 4, akshami 3 dhe jatsia 4. Kështu mësimi i parë që mori profeti sallallahu alaihi wasallam nga Gjibrili ishte mënyra si të falej. Profeti sallallahu alaihi wasallam thot: "Namazi është shtylla e fesë." Gjëja më e rëndësishme është Islami dhe shtylla e tij është namazi. A din se çfarë po bën o ti vëlla dhe i motër që nuk falesh? Me këtë ti po shembë shtyllat dhe kolonat që mbajnë lidhjet mes teje dhe mes Zotit. Nëse do të vija të shtëpia jote dhe të thyja xhamat e shtëpisë, mund të zihemi, por mund të pajtohemi më pas. Nëse të shkaravis muret, mund të pajtohemi përsëri. Por nëse të prish shtëpinë nga themelet, është e vështirë të më falësh. Zoti është mëshirë madhë dhe falës, por ka një rreth në cilin po hyri njeriu, a i zemrohet keq me të dhe ndëshkon, vetëm nëse pendohet. Ky rreth është lënje namazit dhe keq trajtimi i prindërve. Me mos kryerën e namazit ti o njeri, si kur i thua Zotit që nuk të adhuroj i dot, por mund të shikosh televizor për 5 orë resht. Mundesh të luash futboll, por të falësh 10 minuta nuk ke mundësi. Prandaj, ruaje veten të mos hysh në këtë rreth, o vëlla dhe o motër. Profeti sallallahu alejhi vesellem thot: "Çelësi i xhennetit është namazi."
Drita e besimtarit është namazi. Namazi është shërim. Kur u pyet se cila është vepra më e mirë për t'u vepruar, ai tha: namazi në kohën e ti. Që të falesh më njëherë sa po të thirret ezan. Pasi mësoj profeti sallallahu alaihi wasallam mënyrën si të falej, Gjibrili alaihi salam i shpalli tre surët e para. Surën Muzemmil, pastaj Mudethir dhe surëja e tretë Fatiha. Këto tre sure nuk ishin të rastishme, por ishin ata që jepnin përbërësit kryesor të mesajit. Si fillim, profeti sallallahu alaihi wasallam ju shpallën ajetet lexo, që përmbanin domosdëshmërinë e dijes dhe arsimit. Sureja e dytë përmbante energji shpirtërore me cilën do të vendoste rregullin në tokë. O ti mbështjellur, ngrihu për falje natën. Sureja e tretë, Mudethir, ishte që pasi të kesh marrë energjinë shpirtërore që duhet dhe ke dije, tani lëviz dhe përhap mesazhin. O ti mbuluar, ngrihu dhe tërhiqu vërejtjen. Por për këtë profeti sallallahu alaihi wasallam kishte nevojë për një metodë, të cilën e gjejmë te sureja Fatiha. Falënderimi i takon Allahut, Zotit të botëve, që do të thotë që mesazhi yt është global. Mëshiruesit, mëshirbërësit, që do të thotë se mesazhi yt është mesazh mëshire. Sunduesit të ditës së gjykimit, që do të thotë që mesazhi yt i kushton kujdes edhe botës tjetër. Tani profeti sallallahu alaihi wasallam dinte si të falej. Kishte dijen, lexo. Kishte energjinë shpirtërore te namazi i natës dhe Fatihan, e cila ishte një metodë punë e përmbledhur. Pas kësaj shpallja ndërpritet për 2 muaj rresht. Kjo me qëllim që profeti sallallahu alaihi wasallam të mendohej dhe të planifikonte. Roli i Gjibrilit alaihi salam nuk është që të planifikonte për profetin sallallahu alaihi wasallam. Roli i tij ishte vetëm t'i tregoj pikat orientuese. Planifikimi ishte në dorë të profetit sallallahu alaihi wasallam. Gjatë këtyre 2 muajve profeti sallallahu alaihi wasallam duhej të zbatonte ato që kishte mësuar deri atëherë. Në këto 2 muaj profeti sallallahu alaihi wasallam u lodh dhe u mërzit shumë. Kjo pasi mendoj se mos ka bërë diçka gabim dhe Zoti e ka braktisur. Por pas këtyre 2 muajve ati i shpallet sureja Duha. Pasha paraditën, pasha natën kur shtrinë errësirën, Zoti yt nuk të ka lënë, as nuk të ka përbuzur, dhe se bote e ardhshme është shumë e mirë për ty se e para. E Zoti yt do të jap ty, e ti do të kënaqesh. A nuk të gjeti ty jetim, e ai të bëri vend, dhe të gjeti të paullëzuar, e ai të udhëzoi, dhe të gjeti të varfër, e ai të begatoi. Ed-Duha 1:8. Gjatë kësaj kohe profeti sallallahu alaihi wasallam falte namaz natë. Është rast i mirë që edhe ne të falim namaz natë dhe të veprojmë siç vepronte profeti sallallahu alaihi wasallam. Ati i fryeshin këmbët nga qëndrimi i gjatë duke u falur. O vëlla, fal namaz natë dhe mundohu që ta përfundosh leximin e Kur'anit në namaz. Njëherë profeti sallallahu alaihi wasallam takoi Abdullah ibn Amr ibn Asin, të cilit i thot: o Abdullah, mos u bëj si filani që falej natën më parë, por që tani e ka lë. Por kur takoi Abdullah ibn Omer ibn Khattab, i tha: sa rob i mirë je ti, o Abdullah, nëse do të falje namaz natë.
thua se gjatë dit Abdullahu nuk e la më namazin e natës. Kur bisedon të njëherë me Ebu Dherr el-Ghafariun i tha: o Ebu Dherr, nëse do të doje të udhtoje, a do të përgatiteshe? Po, i dërguar i Allahut, i tha ai. Profeti sallallahu alejhi wasallam i tha përsëri: po, për udhtimin e botës tjetër? O Ebu Dherr, përgatit anijen pasi deti është i thellë. Merr ushqime shumë se udhtimi është i gjatë. Ebu Dherr i pyet: çfarë duhet të bëj, o i dërguar i Allahut? Profeti sallallahu alejhi wasallam i tha: agjero një ditë të nxehtë për ditën e ringjalljes. Fal namaz natë në errësirë për errësirën e varrit. Gjërat që posedonte në këtë kohë profeti sallallahu alejhi wasallam ishin vetëm katër elementet e mësipërm. Elementet të cilat i posedojmë edhe ne sot: namazin e natës, dijen, mundësinë për të punuar dhe metodën e punës Kur'anit. Gjithashtu, posedonte moralet më të larta. Vallë, si do e fillonte profeti sallallahu alejhi wasallam misionin e tij, dhe cili ishte plani i tij? Për këtë profeti sallallahu alejhi wasallam kishte caktuar një plan afatgjatë. Ai në këtë plan nuk do të merrej me thyerjen e idhujve dhe nuk do të përdorte dhunë. Plani i profetit sallallahu alejhi wasallam ishte që të zgjedhë burra dhe gra të suksesshëm në shoqëri, me cilët do të shtonte përkrahasit dhe ndjekësit e tij. Nga çdo familje dhe çdo fis, ai do të zgjidhte njerëzit më të suksesshëm dhe të veçantë. Këta do të ishin të veçantë në jetë dhe të veçantë në moralet e larta. Ai nuk pranonte këdo që të vi, por gjatë kësaj kohe vetëm do zgjedhte. Këtë bënte me qëllim që të rriste ndikimin e tij dhe që kundërshtarët ta kishin vështirë ta luftonin. Kështu, ky plan paraprak zgjati 3 vjet dhe numri atyre që pranuan Islamin arriti në 200. Le të bëjmë një pyetje. Nëse do të ishe ti, o vëlla, dhe ti, o i motër, në atë shoqëri, vallë, a do të zgjidhte edhe ty profeti? Sipas kritereve të mësipërm, dije se nëse jem mbetës në fakultet, nuk do zgjidhte ty, pasi ata që i zgjidhte ishin vetëm të suksesshëm. Me këtë profeti sallallahu alejhi wasallam synonte të formonte një bërtham të fortë me njerëz të suksesshëm. Ky ishte plani i tij si fillim. Në librat e historisë së profetit sallallahu alejhi wasallam, këtë periudhë e quajnë periudha e thirrjes fshehurazi. Por në fakt nuk ishte e tillë, pasi profeti sallallahu alejhi wasallam i thirrte të tjerët. Por ajo që bënte ishte se në këtë periudhë ai zgjidhte njerëzit më të suksesshëm. Njeriu i parë i suksesshëm me cilin do të fillonte ishte gruaja e tij, Hadixheja. Kjo jo se ishte gruaja e tij, por sepse ishte e suksesshme në jetë. Të gjithë dietarët bien dakord se njeriu i parë pas profetit sallallahu alejhi wasallam që ka rënë në sejdë për Zotin ishte Hadixheja. Kjo e bënd të ndihet krenare çdo grua dhe çdo femër. Nëse gruaja sot në botën arabe shihet me sy jo të mirë, keq kuptohen shumë thënje të profetit sallallahu alejhi wasallam. Mjafton si përgjigje për këtë që njeriu i parë musliman pas profetit sallallahu alejhi wasallam ishte një grua. Islami ashtu siç ka nevojë për burrat, ka nevojë edhe për gratë. Madje nevoja për gratë është edhe më e madhe, pasi ato edukojnë brezat e ardhshëm. Njeriu i dytë që të zgjidhte profeti sallallahu alejhi wasallam ishte Ebu Bekri. Ai ishte tregtar dhe i suksesshëm në jetë. Ishte njeri që donin dhe respektonin të gjithë, të njihte mirë gjendjen e gadishullit arabik në atë kohë. Për Ebu Bekrin profeti sallallahu alejhi wasallam thotë:
nuk i kam folur kujt për islamin, vetë se ka hezitua në fillim, përveç Ebu Bekrit. Sa i kam folur për herë të parë, më tha, dëshmoj se nuk ka zot tjetër veç Allahut dhe se ti je i dërguar i ti. Një tjetër ishte një djalë 10 vjeçar, që quhej Ali ibn Ebi Talib. Ai që në atë mosh, duke që ka premisa të mira për të ardhmen, që të shohim se sa i veçantë ishte që në atë mosh, le të përmendim historinë se si e pranoi Islamin. Njëherë, meqense ai banonte në shtëpinë e Profetit sallallahu alejhi wasallam, profeti e le ta shohë duke u falur. Aliu i habitur e pyet, çfarë ishte kjo që bëre? E profeti sallallahu alejhi wasallam i tregoi mbi atë që i kishte obliguar Zoti. Në fund profeti sallallahu alejhi wasallam e pyet, a pranon që të bëhesh musliman, o Ali? Më lër të mendohem, ja ktheu Ali. Edhe pse ishte vetëm 10 vjeç, ai kërkonte që të mendohej për diçka të tillë. Kurse ne sot kemi të rinj që nuk din të zgjedhin se në që fakultet do të hyjnë, por presin se qëfar të thonë të tjerët. Po, Ali, i tha profeti sallallahu alejhi wasallam, mendohu. Ditën e dytë e pyet përsëri profeti sallallahu alejhi wasallam, a u mendove, o Ali? Aliu i jakthe, sërish, më përsërit atë që më tregove dje. Pasi ja përsëriti profeti sallallahu alejhi wasallam, Aliu tha, dëshmoj se nuk ka zot tjetër veç Allahut dhe se ti je i dërguar i Zotit. Dy ditë më pas e shikon babai i tij Ebu Talibi duke u falur dhe i thot, çfarë është kjo që po bën, o Ali? Ai ja ktheu, un kam ndjekur Muhammedin sallallahu alejhi wasallam dhe të vërtetën me cilën është dërguar. Babai i tij i tha, o Ali, ndiqe Muhammedin pasi nuk të urdhëron vetëse për të mirë. Në njëri tjetër që pranoi Islamin nga të parët ishte edhe Zejd ibn Harithe, ish sklavi i profetit sallallahu alaihi wasallam. Kështu fillimi i profetit sallallahu alaihi wasallam ishte me një fëmijë 10 vjeçar, një grua dhe shokun e tij Ebu Bekri. Pasi Ebu Bekri kuptoi që profeti sallallahu alejhi wasallam kërkon njerëzit më të dalluar dhe më të suksesshëm, gjatë javës së parë pasi kishte pranuar Islamin, ai sjell 6 nga ata që profeti sallallahu alejhi wasallam i përgëzon me xhenet më pas. Ata ishin Uthman ibn Affani, Talha ibn Ubejdillah, Zubair ibn Avam, Abdurrahman ibn Auf, Sa'd ibn Abi Waqqas dhe Ebu Ubejde ibn Gjerrah. Të gjithë këta 6 ishit të sukses. Uthman ibn Affan ishte tregtar shumë i pasur, dhe nëse do të flisni me gjuhën e sotme, ishte milioner. Abdurrahman ibn Auf ishte nga tregtarët më të aftë dhe të suksesshëm. Kurse Talha ibn Ubejdillah dhe Zubair ibn Awam ishin të dy nga 15 vjetë, por ishin burra dhe të pjekur. Këto ishin ndjekësit e parë të profetit sallallahu alejhi wasallam dhe me këto filloi thirrjen e tij. Njohuritë e Ebu Bekrit rreth Islamit në këtë kohë ishin shumë të pakta. Nga Kurani nuk ishte shpallur vetëse 4 sure. E gjithë atë ai ftonte të tjerët në Islam. Sot ne kemi Kur'anin të plot dhe kemi shumë njohuri të tjera mbi fen, por ajo që na dallon me Ebu Bekrin nuk janë dijet, por dashuria për këtë fe. Ai tregoi devocion të thellë për këtë fe që në fillim me gjithë dijet e pakta. Në javën e parë ai solli 6 rinj, kurse ne kemi me vite që jemi në fe dhe çfarë kemi bërë. Fizikisht ai ishte shumë i dobët,
sa që edhe syt i kishte të nguluar thellë në ballë, por besimin e kishte shumë të fort. Profeti sallallahu alaihi wasallam thot rreth besimit të tij: sikur të vendosej besimi i gjithë ummetit në një anë të peshores dhe besimi i Ebu Bekrit në anën tjetër, do të rëndonte ai i Ebu Bekrit. Në 6 muajt e parë numri i muslimanëve arriti në 45. Në mesin e tyre ishte Khadijeja 60 vjeçare, Sumeje 55 vjeçe dhe ishte Ali ibn Ebi Talib 10 vjet. Moshe e mesme dhe shumica e tyre ishin të rinj, nga 25 deri 30 vjet. Nga këta 28 ishin burra dhe 17 gra, gjë që tregon mbi rëndësinë e rolit të gruas. Pre tyre 34 ishin pasanik dhe 11 të tjerë ishin të varfër. Kështu shumica ishin të pasur, dhe jo sigur thuhet që shumica e pasuesve të profetit sallallahu alaihi wasallam ishin të varfër. Të gjithë këta vinin nga 16 fise të ndryshme. Ishin këto të 45 të cilët e mbajtën islamin në supet e tyre dhe ne transmetuan neve sot. Mirësia me të cilën në ka nderuar Zoti është transmetuar prej tyre. Nëse feja jonë sot akuzohet si feje dhunës dhe terorit, dhe këtë imazh duhet të ndërrojmë pa tjetër, pasi nuk është imazhi i islamit. Ajo që duhet të bëjmë është që të depërtojmë brendën në shoqëri, të bëjmë atë që bëri vetë profeti sallallahu alaihi wasallam. Ne duhet që të mirën të përhapim në çdo skaj. Letë kemi edhe ne shoqata që kujdesen për fëmijët. Letë themelojmë banka gjaku për të cëmurët. Letë hapim shkolla ku mësohet morali që ka humbur kohë të fundit. Letë të punojmë për shoqërinë në vend që të mendojmë dhe punojmë vetëm për vete. Nuk do të kemi zhvillim derisa në çdo skaj dhe të çdo person të ngjallin frymën e dëshirës për të zhvilluar dhe punuar. Një vajzë tregon: kam mësuar 6 gjuhë të huaja me qëllim që historinë e profetit sallallahu alaihi wasallam t'ia përcjell gjithë botës. Me këtë shpresoj që të ketë arritur standardin atyre që i zgjidhte profeti sallallahu alaihi wasallam. Ashtu si që zgjodhi më të mirët në Mekë, profeti sallallahu alaihi wasallam do të bëjë një zgjedhje tjetër me të njëjtat kritere, edhe atë në botën tjetër. Nuk mjafton që thjesht të lutesh që Zoti të bëjë nga shoqëruesit e profetit sallallahu alaihi wasallam në xhennet. Nëse nuk punon sipas asaj që ke mësuar dhe nuk je me edukat dhe moral, dije se nuk mund të jesh në shoqërinë e profetit sallallahu alaihi wasallam në xhennet. Dhe vetë familja e profetit sallallahu alaihi wasallam të gjithë ishin muslimanë. Familja e profetit sallallahu alaihi wasallam në këtë kohë përbëhej nga 10 persona. Profeti sallallahu alaihi wasallam me Hadijën, 4 vajzat, 2 shërbëtore, Aliun radhiyallahu anhu dhe Zeid ibn Harithe, të gjithë kishin pranuar Islam. Me këtë, të gjithë ishin nga të parët që kishin pranuar Islam. Sa'd ibn Abi Waqqas thot: ka qenë një kohë kur unë isha një katërta e islamit. Kjo për shkak se ishte njeriu i katërt që kishte pranuar islamin. Esh'ath ibn Qais, një tregtar, vjen në Mekë gjatë kohës së haxhit për qëllime tregtie dhe takohet me Abbasin, xhaxhajin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Gjatë kohë që po blinin dhe shisnin me Abbasin në Mina, ai shikon dikë që del nga një çadër. Profeti sallallahu alaihi wasallam shikon nga dielli për të parë kohën e namazit dhe fillon duke bërë lëvizje të çuditshme, rafale. Më pas shikon një djalë të ri, Aliu, që u vendos në krah të tij dhe falet si ai. Po ashtu edhe një grua, Hadijë, falet pas tyre. Esh'ath ibn Qais i habitur e pyet Abbasin:
Çfarë po bëjnë ata, u Abbas? Abbas ja ktheu, po falë. Pas pak, a i pa derisa ranë në ruku dhe sejde dhe përsëri e pyeti Abbas. U Abbas, çfarë po bëjnë dhe kush është ai? Abbas ju përgjigj, ai është djali i vëllait tim, kurse fëmia është djali i vëllait tjetër dhe gruaja është bashortja e tij. Abbasi në këtë kohë nuk ishte musliman dhe i thot, ai pretendon se është profet dhe thot që të vijë një kohë që pasuritë e Kisras, mbretit të Perseve dhe Cezarit të Romak do të jenë në dorë të tij. Eshati qëndroi për pak kohë duke i parë i habitur. Abbasi e pyet, a dëshiron që t'i them dhe të bisedosh me të? Na lër që të merrem me tregtin ton, ja kthen Eshati. Kështu e la dhe vazhdoi tregtin. Pas kësaj ndodhie, Eshati ibn Kajsi pranoi Islamin pas 20 viteve. Ditën që profeti sallallahu alaihi wasallam hyri me ushtrinë në Mekë, ai vjen drejt tij me lot në sy dhe i thot, dëshmoj se nuk ka zot tjetër veç Allahut dhe se ti o Muhammed je i dërguar i tij. Profeti sallallahu alaihi wasallam i tha, mos qaj, pasi Islami i fshin të gjitha që ke vepruar më parë. Por ai ja kthe, nuk qaj për këtë, por e kisha rasin të jem nga muslimanët e parë dhe nuk të dëgjova. Dhe vazhdoj të përsëriste, ah, sikur ta kisha bërë, ah, sikur ta kisha bërë. Dhe ti o vëlla, nëse të vjen në rasti që të adhurosh Zotin, të rregullosh gjendjen e vendit tënd dhe të njerëzve përreth, kur mos ia lejo vetes ta humbësh këtë rast? Kështu, në këto 3 vite, numri muslimanëve ishte shtuar për afro 200 të tillë. Kureshët gjatë kësaj kohe nuk ndjenin gjë, pasi plani i profetit sallallahu alaihi wasallam ishte që të depërtonte në fise ku të zgjidhte njerëzit më të mirë dhe të suksesshëm, duke u shmangur nga çdo përplasje me ta. Etapa e parë e planit të profetit sallallahu alaihi wasallam kishte qenë e suksesshme dhe tani do të kalonte në etapën e dytë ku do të thriste të tjerët haptazi. Nga cilësit më të shquara të profetit sallallahu alaihi wasallam ishte iniciativa. Gjithmonë ai kishte iniciativën për ta filluar diçka. Kështu kundërshtarët e tij ishin thjesht reagues. Ai ndërmerrte iniciativën dhe ai caktonte kohën, pasi kishte planifikuar më parë. Megjithse deri atëherë ishin mësuar me një ritëm të caktuar, asnjëri nga musliman nuk e kundrështoi kalimin nga etapa e parë në atë dytën, ku të flisnin rreth Islamit haptazi. Jo, si shumë musliman sot, që vjen turp të flasin rreth fesë të tyre. Kur mos të vijë zorë dhe turp nga që je në rrugë të vërtetë? Në këtë kohë, profeti sallallahu alaihi wasallam i shpallën dy ajete të reja. I pari, publiko haptas atë për cilën urdhërohesh, e hiqiu i dhujtarëve, El-Hijr 94. I dyti, dhe tërhiqiu vërejtjen në farefisit tënd më të afërt, Eshuara 214. Kështu filloj profeti sallallahu alaihi wasallam me njerëzit e tij më të afërt. Për këtë ai i ftoi të gjithë për darkë. Në këtë dark merrnin pjesë familja e Abdul Mutalibit dhe disa nga Benu Hashimi. Të gjithë ishin 45 veta, burra dhe gra. Pasi hëngrën, akoma pa e marrë fjalën profetit sallallahu alaihi wasallam, ndërhyri Ebu Lehebi, xhaxhai i tij, dhe i tha, dëgjo o Muhammed, para se të flasësh, dije që ne nuk u bëjmë dot ballë të gjithë arabëve. Nëse ti do të vazhdosh të qëndrosh në atë rrugë që je, të gjithë arabët dhe kureshët do të kthehen kundër teje dhe njerëzve të tu.
Deri sot nuk kam dëgjuar nga arabët që dikush prej tyre i ka sjell popullit të tij diçka më të kete sa ajo që ti po i sjell popullit tënd. Më pas, ai u drejtua nga të pranishmit e tjerë dhe u tha: "Merreni për dorë dhe mbylljani këtë gojë, para se të ktheheni në armiq të gjithë arabëve." Profeti sallallahu alejhi wasallam heshti dhe më pas u tha të pranishmëve: "Nëse keni përfunduar të ngranit dhe dëshironi të largoheni, jeni të lirë." Ai që ja tha këtë fjalë ishte xhaxhaji i tij, dhe kur të këndërshton një afërm është më rënd. Megjithatë, profeti sallallahu alejhi wasallam nuk e këndërshtoi, pasi nuk dëshironte që thirrjen islame ta filloi me zënka me xhaxhajin e tij para gjithë familjes. Me gjithë fjalët e rënda që i tha xhaxhaji i tij, profeti sallallahu alejhi wasallam nuk e këndërshtoi, pasi Islami nuk fton për grindje dhe zënka. Ebu Lehebi ishte xhaxhaji i profetit sallallahu alejhi wasallam dhe e donte atë shumë. Saqë kur lindi profeti sallallahu alejhi wasallam, ai theri dele dhe organizoi ceremoninë e lindjes. Jo vetëm kaq, por nga dashuria që kishte për të, ai kishte fejuar edhe dy djemt e tij me dy vajza të profetit sallallahu alejhi wasallam. Shkaku për cilin ai e kundërshtonte profetin sallallahu alejhi wasallam ishte se kishte hallin e tregtisë dhe pasurisë. Ai e kuptonte se një mesazh i tillë do t'i kthente kurëshët në armiqtë të tyre. Kjo, pasi fjala nuk ka zot tjetër veç Allahut, do të thoshte që të hiqen të gjithë idhujt sipër qames. Nëse do të ndodhte kjo, fiset që kishin idhujt nuk do t'i lejonin më të tregtonin të lirë, gjë e cila do të shkaktonte kolaps ekonomik në Mekë. Kështu, mbledhja e parë me familjen e tij dështoi. Kjo me qëllim që të mësoj profetit sallallahu alejhi wasallam se rruga e tij e pranon edhe dështimin, por nuk pranon që të mbetet në dështim. Për këtë, profeti sallallahu alejhi wasallam i mblodhi përsëri. Të këtë radh ftoi vetëm 30 veta, mes tyre edhe Ebu Lehebin. Këtë herë, profeti sallallahu alejhi wasallam nuk priti të flasë Ebu Lehebi, por filloi vetë i pari dhe tha: "Falenderoj Allahun, e falenderoj atë, kërkoj ndihmë prej ti, atë e besoj dhe ati i mbështetem. Dëshmoj se nuk ka zot tjetër veç Allahut që është i pashoq." Më pas u drejtua drejt tyre dhe u tha: "Për Zotin, nëse do t'i gënjeja të gjithë njerëzit, juve nuk do të mund t'ju gënjeja. Nëse do t'i mashtroja të gjithë njerëzit, juve nuk do të mund t'ju mashtroja. Betohem në Zotin, që nuk ka Zot tjetër veç ti. Unë jam i dërguar i Zotit për të ju veçanërisht dhe për të gjithë njerëzit e tjerë në përgjithësi. Për Zotin, do t'ju vi vdekja ashtu si që vjen gjumi. Do të ringjalleni ashtu si që zgjoheni. Do t'ju kërkohet llogari për atë që veproni, dhe do jetë ose xhennet i përjetshëm ose zjarr i përjetshëm. O Beni Hashim, shpëtojini veten tuaj nga zjarri. O Benu Abdul Muttalib, shpëtojini veten tuaj nga zjarri. O Abbas, xhaxhaj i profetit, shpëtoje veten nga zjarri. O e Safije, halle e profetit, shpëtoje veten tënde nga zjarri. O e Fatime, vajzë e Muhammedit, shpëtoje veten nga zjarri, pasi unë nuk kam në dorë gjë." Më pas, pan nga vajzë e ti Fatimja, të cilës i thot: "O e Fatime, vajzë e Muhammedit, më kërkot që të duar nga pasuria ime, por unë nuk kam në dorë gjë nga Zoti." Të gjallarët e ti Abasi dhe Hamza ulën kokat dhe heshtën. A që foli ishte kryetari i familjes, xhaxhaji që e rriti profetin sallallahu alejhi wasallam në familjen e tij, Ebu Talibi.
ai folje për të quar në vend porosin e gjyshit të profetit sallallahu alaihi wasallam Abdul Mutalibit, i cili para se të vdes i tha, po ta lë emanet fëmijën tim. Ebu Talibi nuk ishte musliman, por e ruan të porosin e babajt e ti për të kujdesur për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Kështu ai qohet dhe i thot, vazhdoj rrugën me cilën je obliguar, se unë do të vazhdoj të të mbroj sa të jem gjallë. Ebu Lehebi foli dhe tha, kjo është shenjë keq, pengueni para se të marrë edhe të tjerët. Ebu Talibi ha ktheu, do t'i përmbahem fjales time dhe për Zotin do të mbroj sa të jem gjallë. Të pranishmit heshtën dhe levizën kokët. Me këtë, profeti sallallahu alaihi wasallam fitoi mbrojtjen e xhaxhait të tij dhe të rrethit familjar. Më pas, profeti sallallahu alaihi wasallam i pyeti, kush prej jush beson në atë që më është shpallur? Hamza dhe Abasi kthyen kokat anash, kurse Ebu Talibi tha, unë do vazhdoj në fejnë Abdul Mutalibit. Bura dhe gratë e pranishëm heshtën dhe nuk folën. Kurse Ebu Lehebi sigurisht që refuzoj, i vetmi që besoj në mes të gjithëve ishte një djalosh 30 vjeçar, Ali ibn Ebi Talibi. A ngriti dorën dhe tha, unë të ndjek pas në atë që është shpallur dhe do të eci me ty në këtë rrugë. Gjithë filluan të qeshin me të madhe për shkak të moshës së vogël. Por profeti sallallahu alejhi wasallam u qua, i zgjati dorën dhe i tha, vendose dorën tënde si për dorës sime. Të gjithë heshtën kur pan këtë, Ali u qua dhe i shtrëngoi dorën profeti sallallahu alejhi wasallam. Dorën tjetër profeti sallallahu alejhi wasallam e përplasi si për dorës së Aliut. Hapi tjetër që të ndërmerte profeti sallallahu alejhi wasallam, pasi siguroi ndihmën e të xhaxhit të tij, ishte se të njëjtat fjalë do u thoshte dhe popullatës së Mekës. Për këtë ai do të ngjitej mbi kodrën Safa, kodra më e lartë në Mekë. Pasi u ngjit mbi kodër, filloi të thërras sipas fisëve të Mekës. O Banu Abdul Menaf, o Banu Abdul Muttalib, o Banu Adi, o Banu Fihr, e tjerë. Të gjithë filluan të grumbullohen rreth tij. Ata që nuk kishin mundësi të shkonin, dërgojnë një përfaqësues. Në kulmin e sigurisë dhe besimit në vetvete, pasi u mblodhën, u tha, nëse do t'ju thoja që pas kësaj kodra është një ushtri që kërkon t'ju sulmoj, a do të më besonit? Ata ju përgjigjen, nuk kemi provuar prej teje gënjeshtër kur. Atëherë u tha, unë jam i dërguar i Zotit te ju dhe ju paralajmëroj një ndeshkim të dhimbshëm. Asnjë prej të pranishmëve nuk foli. I vetmi që foli ishte Ebu Lehebi, xhaxha i tij, që i tha, tu thafshin duart, a për këtë na pas ke mbledhur? I pari që është gënjeu profetin sallallahu alaihi wasallam ishte xhaxha i tij. Prandaj, mos u mërzit nëse zhgënjime dhe e keqja të vinë nga shoku apo njeri i afërt. Megjithatë, profeti sallallahu alaihi wasallam nuk i tha gjë, pasi ishte xhaxha i tij dhe të keqes nuk i përgjigjej me të keq. Pasi tha fjalët e tij, profeti sallallahu alaihi wasallam zbriti nga kodra. Në atë çaste ati ju shpall sureja meset, e cila zbriti posaçërisht për Ebu Lehebi. Qofti shkatruar Ebu Lehebi, e ai më është shkatruar. Ati nuk i bëri dobi pasuria e vet, as ajo çka fitoi. Ai do të hyjë në një zjarr të ndezur flak. El Meset 1:3. Nga armiqtë e profetit sallallahu alaihi wasallam, që Zoti përmend në Kur'an, është vetëm Ebu Lehebi.
Me gjithë se Ebu Gjehli është ai që e ka lënduar profetin sallallahu alaihi wasallam më shumë se kushdo tjetër. Me gjithë atë, emri i tij nuk përmendet. Kjo, pasi Ebu Lehebi me sjellet e tij është ai që i nxitit të tjerët që ta lëndonin dhe fyenin. Derisa filloi ai, të gjithë mbanin një qëndrim asnjanës. Prandaj Allahu e ka përmendur emrin e tij në Kur'an. Prandaj, o vëlla, dhe ti o i motur, ruaju që të jesh ti i pari që vepron diçka të keqe dhe që ua mëson të tjerëve. Profeti sallallahu alaihi wasallam thot: "Kush lë si tradit një vepër të keqe, ai do të ketë gjunahet e saj dhe gjunahet e atyre që do e veprojnë deri në ditën e Kiametit." Kushdo që e fyen profetin sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e Kiametit, gjunahet i shkojnë edhe Ebu Lehebit, pasi ai ishte i pari që e nisi diçka të tillë. Dëshkimin të cilin e përmend Zoti në Kur'an për Ebu Lehebin është për shkak se ai e dinte që profeti sallallahu alaihi wasallam thotë të vërtetën, por ai vendosi të vërtetën në një anë dhe interesin në anën tjetër dhe zgjodhi interesin personal. Kur mos prano të zgjedhësh interesin kur të vërtetën e sheh qartë para syve. Që nga këto çaste, profeti sallallahu alaihi wasallam do të fillonte të ftojë njerëzit kudo që ti shihte. Herëse në rrugë do u thoshte: "Thoni nuk ka zot tjetër veç Allahut të shpëtoni." Herë të tjera u thoshte: "Thoni nuk ka zot tjetër veç Allahut të hyni në xhenet." Herë të tjera u thoshte: "Thoni nuk ka zot tjetër veç Allahut të bëheni të para të arabëve dhe që në nështrohen të huajt." Po të shohim profetin sallallahu alaihi wasallam me këto fjalë i përgëzonte dhe nuk i frikësonte me ndëshkimin e Zotit dhe xhehenemi. Heru premtonte shpëtim, her xhenetin dhe her të tjera post dhe lavdin e këtë botë. Diçka që kërkoni e keni në mesazhin me cilin jam ngarkuar. Numri i banorëve të Mekës në këtë kohë ishte afërsisht 25.000-30.000 banorë, kurse numri i muslimanëve kishte arritur në 200. Me gjithë numrin e pakët, këta 200 musliman e tronditën dhe shkundën shoqëri në Mekë. Kjo pasi ishin 200 të cilët jetonin dhe kishin deportuar në damar dhe shoqërisë. Ata ishin njerëz me moral të lartë dhe të suksesshëm në jetë, ishin njerëz të integruar në shoqëri. Në pak fjalë dua të theksoj rëndësinë e integrimit brenda shoqërisë. Një baba tregon që djali i tij është fetar. Çdo natë kur shkon të flejë, na përshëndet me selam aleikum. Ne i themi wa aleikum selam. Dhe i themi gjithashtu natën e mirë. Por ai nuk na përgjigjet me natën e mirë. Ne sot kemi nevojë që të flasim njerëzve me gjuhën që e kuptojmë. Që të flasësh të tjerëve rreth fesë, duhet që në radhë të parë të integrohesh bashkë me ta. Profeti sallallahu alejhi wasallam në Mekë u fliste jo besimtarëve rreth fesë, dhe u fliste me gjuhë të cilën e kuptonin. Sigurisht që ai i vizitonte dhe u uronte festat e tyre. Ishte kjo mënyrë komunikimi e cila pati ndikim tek ata të cilët pranonin Islamin. Kurejshët e kuptuan që profeti sallallahu alejhi wasallam me këtë propagandë do të kishte ndikim negativ në interesat e tyre personale dhe mund të shkaktonte armiqësi mes fisëve. Atëherë filluan ta luftonin në forma të ndryshme. Fillimisht filluan ta hedhin dyshime në atë që thotë. Kështu heri thoshin magjistar, heri çmendur, her fallxhor e tjerë. Njëherë u mblodhën kurëshët dhe me ta edhe Velid ibn Mughire për të diskutuar rreth profetit sallallahu alaihi wasallam. Velidi i pyeti: "Çfarë epiteti i keni vënë me qëllim që të tjerët mos i shkojnë pas?" Ata i thanë: "E therrasim i çmendur." Ai u tha: "Nuk mund ta therrisni i çmendur, pasi të gjithë e dim që nuk është i tillë." Dikush tjetër tha: "Magjistar." Velidi u ktheu përsëri: "Ne të gjithë e dim si janë magjistarët dhe i kemi parë. Ai nuk është prej tyre."
U ngrit një tjetër dhe tha: Bejt e gji, poet. Belidi e tha: Ne të gjithë e dim se si janë bejt e gjint. Fjale që thot ai nuk mund të jenë bejte. Dikush tjetër tha: Ta quajmë falxhor. Por përsëri Velidi e kundërshtoi. Dikush tjetër pyeti: Po çfarë ta quajmë atëherë? Velidi ja ktheu: Për Zotin, fjalët e ti kanë ëmbëlsi, dhe ai vetë është i mbushur me hijeshi. Ai është fryt dhënës dhe gjithmonë lartësohet, dhe asgjë nuk lartësohet mbi të. Të qire të abitur nga kjo e pyetën: Mos e ke besuar dhe ti o Velid me këtë që pëthua? Kur u a ktheu? Si qenë ka e mundur që ti shpallet ati dhe të lijem unë që jam nga paria e Kurejshëve? I thërris një magjistar që ndan burrin nga gruaja dhe baban nga fëmija. Vetë Kurani e përmend Velid ibn Mughiren se si mendoje rreth nofkave që do t'ja vinte profetit sallallahu alaihi wasallam. Allah i madhërishëm në Kuran thot: Ti më le mua dhe atë që e kryova të vetmuar, dhe bëra të ketë pasuri të madhe, e bëra edhe me gjem që i ka me vete, dhe unë i lash në disponim të gjitha mundësit, e ai i lakmon që ti shtoi edhe më tepër. E jo, sa ai vërtet ishte mohues i fakteve tona, atë do ta dridhi me një dënim të rënd e të padurueshëm. Psa i shumë mendonte, radhite e përgadiste. Qoft i shkatruar, po si perceptonte? Prap qoft i shkatruar, po si perceptonte? A i sërish thelohej në mendime, pastaj mrolej dhe bëhej edhe më i vrasht. Pastaj ktheu shpinën me mendjemalsi, e tha: Ky nuk është tjetër vetëm se magji që përcillet prej tjerëve. Ky nuk është tjetër përveç fjalë njerëzish, e unë atë do ta hedh në sakar. El Mudethir 11:26. Kurse xhaxhaji i tij Ebu Lehebi, sa herë që profeti sallallahu alaihi wasallam takoi me dikë dhe i fliste rreth Islamit, ai u thoshte: Mos e besoni, ai është i çmendur. Ai është djali vëllait tim dhe e njoh mirë. Njerëzit i thonin: Të gjaj ti e një më mirë se ne, dhe largohesht. Një Mekas me emrin Nadër ibn Harith u thot një ditë Kurejshëve: Më dërgoni në vendet perse me qëllim që të mësoj histori dhe tregime si ato që tregon Muhamedi. Kështu shkoj dhe qëndroj atje një vit me qëllim që kur të kthehej të lufton të profetin sallallahu alaihi wasallam. Pas u kthye, sa herë që profeti sallallahu alaihi wasallam u tregonte njerëzve diçka nga Kurani, ai u thoshte: Mos e dëgjoni atë. E jani t'ju tregoj unë histori më të bukur se të Muhamedit. Dhe fillonte të tregoj pralla nga Persia. Më shumë se kaq, ata akuzuan edhe për agjent në një vend tjetër. Këtë e përmend edhe Kurani, ku thot: Dhe ata që nuk besuan thanë: Ky Kurani nuk është tjetër vetëm se një gënjeshtër që e trilloi ai Muhamedi, të cilit i ndihmuan edhe njerëz të tjerë. Pra, ata i dhujtarët bënë shtrembërim e shpifje. Edhe thanë: Janë legjenda të të parëve që ai Muhamedi kërkoi të shkruhen ato e i lexohen atij mëngjesë mbrëmje. El Furkan 4:5. Të gjitha këto ja thoshin, megjithatë profeti sallallahu alaihi wasallam nuk u akthente, por vazhdonte të punojë natë e ditë. Gjatë natës falte namaznate, kurse ditën ishte në kulmin e aktiviteteve për përcjelljen e mesazhit hynor. Kur e shihte Hadixheja duke u falur natën, i thoshte: A nuk flen o i dërguari Allahut? Kurse ai ja akthente: Ka ikur koha e gjumit, o Hadixhe. Kur dëgjojnë në Kur'an fjalën Rahman, mëshirues, ata thoshin: Ky Rahmani është nga një vend tjetër dhe ai ja mëson këto që thot. Këtë përmend edhe vetë Allah në Kur'an,
Ata përmendjen e mëshiruesit pra Rahman e mohojnë. El-Enbiya 36. Edhe Zoti e këshillonte në Kur'an profetin sallallahu alaihi wasallam me fjalët: "A thua ti do ta shkatërrosh veten nga hidhërimi pas tyre, nëse ata nuk i besojnë këtij ligjërimi Kur'anit?" El-Kehf 6. Krahas dyshimeve dhe propagandës së madhe kundër profetit sallallahu alaihi wasallam, numri pasuesve të tij vetëm rritej. Kjo, pasi e drejta dhe e vërteta është më e fortë dhe do triumfoj. Sado që të shohësh rrushfete dhe korrupsion, sado që të shohësh moral të ulët, sado që të shohësh njerëzit larg Zotit, dije se e vërteta do të triumfoj. Kjo është një lloj sigur, nëse gjithë njerëzit në tokë të merrnin fshisa dhe me ta të dëshironin të pluhrosnin qiellin. Vallë, a do mund ta pluhrosni? Ajo që të pluhrosnin është vetja e tyre, pasi qielli do të vazhdojë i pastër. Autori tekstit Amr Khalid, lexoi Kenan Ismaili. Ilustrimi artistik Florent Rustemi.